si proces? Si proces nuk besoj që do të ketë bojkotim, sepse kanë vedije qytetarët e Kosovës, pa marrë parasysh që shohin përqindjen në fund të KQZ-s ka qenë dalja, po realisht ata që janë në Kosovë kanë përshtypjen që me qenë listat e pastruar të KQZ-s, kishte dalë rezultati dikon rreth 70% me pjesëmarrje të qytetarëve të Kosovës në zgjedhje. Prandaj nuk shon e bojkot, por do të ketë votë ndëshkuese. Do të ketë votë ndëshkuese, thoni ju. Do të ketë votë ndëshkuese dhe këtë ka qenë e i vetëdijshëm edhe zoti Kurti, sepse tensioni i tij në momentet e fundit kam përshtypje ka qenë jo pse po shkojmë zgjedhje, por pse nuk mujti me lëm fajin te opozita. Ktu ka qenë një dështim i madh i zotit Kurti për t'ia gjuar fajin opozitës, aty pra ka qenë faj pse nuk u zgjodh presidenti. Dhe aq më shumë pra kishte fillimisht target qitje lidhjen demokratike të Kosovës, ku zoti Abdi Gjiku në farë mënyre e neutralizoi komplet atë që pretendoi zoti Kurti dhe prap dol LDK-ja që nuk është ajo fajtorja, e aq më pak pra PDK-ja që në fillim kishte shpreh gatishmërinë pra për me të pas një kandidat konsensual dhe edhe me kandidatet që dol pra në momentin e fundit, duke i tërhequr kandidatet vet, nuk arrit pra me bindje dhe qytetarët si i lirë në mendime dhe në qasje, nuk pa ndonjë efekt që me thonë, okej, zoti Kurti e kishte serioze këtë, po realisht si loj. Edhe gabimi më i madh ka ishte kur tentuan me çdo kusht me zgjedh, edhe me pak quorum. Edhe e ka efektin, vetë